Përshëndet thot për ju dhe për Hoxhën, kemi disa vite që jemi të martuar, por nuk kemi fëmijë. Ne këtë për në thonë që nga ana mjekësore jemi në rregull. Çka mund të bëjmë për nga ana fetare që të furnizohemi me fëmijë? Ajo që duhet me pas parasysh ky pyetje, ky vëllai apo motra, është se çdo gjë është caktimi i Allahut. Allahu i madhëruar disa prej të martuarve, disave nga të martuarit ju jep vetëm vajza. Disave ju jep vetëm djem. Disave ju jep vajza dhe djem. E disa i lën steril, nuk i jep fare. Që të këto janë 4 kategori që Allahu i ka nda, si kemi caktuar ne. I ka caktuar ai gjithdijshmi. Ai që ne don neve të mirën më shumë se ne që ja duam vetvetes. Andaj çka ju duhet me i marrë sebepet, ju duhet me i marrë shkaqet. Edhe ato e paski shku tek mjekët, edhe jeni kontrollu, edhe i keni bërë gjitha kontrollat. Nëse nga ana shëndetësore jeni mirë, edhe burri, edhe gruaja, edhe të gjitha analizat kanë dalë mirë, që ju mundeni me qenë nesër prind, atëre ju bëni dua sa më shumë Allahu te bareke ve taala. E para bëni dua dhe dijeni se nuk ka mjek apo hoxha apo dikush tjetër që mund t'ju bëjë me fëmijë, vetëm është Allahu. Këtë bindje duhet me pas. Mirpo nuk ka gjë të keqe edhe me shkue si çift burri me gruan, me shku te një hoxh që lexon mirë Kur'an, që lexon qartë Kur'an, që nuk e bën ato për lunazot për përfitim material, apo për famë, apo për emër, apo diçka, edhe ty lexon Kur'an. Ndoshta mund të më qenë ndonjëri prej këtyre dy prindve apo dy të martuarve i prekun nga mësyshi, apo ai tjetër i prekun nga magjia, apo ai tjetër i prekun nga hasedi, xhelozia, apo i prekun nga xhenet, apo diçka të ngjashme. Andaj ju kisha rekomanduar, kisha këshilluar që ta gjeni një hoxh që e konsiderojnë hoxh që ka vlera, hoxh që ka dëshmu veten në sferën e davetit thirrjes islame, që është në shërbim të popullatës, në shërbim të xhamatit, edhe t'ju lexon Kur'an, edhe qoftë nevoja edhe 30, 40 apo 1 orë apo 2 orë, edhe pastaj mundet edhe me konstatuar mos keni diçka nga këto që i përmenda unë më herët. Sepse mjekësia bashkëkohore me gjithë zhvillimin e havshëm që e ka, ende nuk ka arrit ta trajton magjin, ende nuk ka arrit të trajton xhinit, ende nuk ka arrit ta trajton mysyshin, ende nuk ka arrit ta trajton xhelozin apo edhe disa gjëra të ngjashme me këto.